Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Piero Chaco është një nga kantautorët më të dashur për publikun. Edhe pse jeta e tij artistike ka qenë një sukses, nuk mund të themi të njëjtën gjë për jetën e tij private. Goditjen e parë, ai e mori pas divorcit me bashkëshorten Inva Mula. Nuk ka lë shumë kohë nga ndarja dhe Inva u pa në krahët e biznesmenit të pasur nga Kosova, Ethem Ramadanit. Ramadani është një nga 10 njerëzit më të pasur në Kosovë. Çifti u njohën në kështjellën e Davidit, një nga më të bukurat në Jeruzalem, aty ku regjizorja Vera Grabowska dhe Timo Floko martuan vajzën e tyre. Inva dhe Ramadani ishin në të njëjtën tavolinë në dasmën e vajzës së Grabowskës, por në atë kohë gjithçka u mbajtë fshehtë. Madje u fol edhe për një dasmë sekrete që do të mbahej në të njëjtën kështjellë në Jeruzalem, ndërkohë që Inva ishte ende në procedurë divorci me Piron. Kantautori shprehu shkënjimin për Invën, e cila sipas tij e kishte zëvendësuar shumë shpejt, por këtë herë me një burr disa vite më të madh dhe më të pasur. Madje u fol se kënga me titull Sa e shite zemrën, kënduar nga Juliana Pasha dhe Luis Eli, Piero kishte shkruar si dedikim të pastër për ish-gruan e tij. Pas divorcit me Invën, Piero është munduar ta mbajë larg syrit të medias jetën e tij private. Por pavarësisht kësaj, paparacët gjithmonë arrinin të kishin materiale interesante mbi jetën e kantautorit. Në media u bë publike historia e re e dashurisë së kantautorit Piero Chaco. Fotot e publikuara zbuluan për herë të parë bjonden shumë vite më të re, e cila tashmë i kishte rrëmbyer zemrën. E duket se kjo histori është tashmë drejt konsolidimit, pasi çifti shfaqet kudo së bashku. Partneria Piros quhet Lerdita dhe në sistemin e drejtësisë është një emër mjaft i njohur. Kjo fal pozicionit që ajo mban. Ajo është kancelare pranë gjykatës së apelit në Tiranë. Vajza nga Saranda, e cila jeton në Tiranë, u pa në krahët e kantautorit në darkën që Ardi Xhebrea kishte organizuar për stafin me rastin e mbylljes së sezonit tek Ediela Shqiptare. Megjithatë, veç kësaj dalje, bëhet me dije se shpeshherë ajo dhe Piero shfaqen së bashku në evente apo festa të ndryshme, çfarë tregon për një raport të konsoliduar tashmë mes tyre. Një lajm vërtet i ëmbël vjen përsëri nga jeta private e kantautorit. Ai është bërë baba për herë të dytë, pasi partnerja e tij ka sjellë në jetë një djalë, të cilin prindrit e kanë pagësuar me emrin Amadeus. Amadeus do të jetë vëllai i vogël i Antonit, djalit që Piero Chaco ka nga martesa me sopranon Inva Mula. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.